Aksidenti rënd humbi jetën 22 vjeçari shqiptar. Një aksident I rënd është regjistruar në autostradën Arber Xhaferi në Vitia të Kosovës. Nga ky aksident ka ndruar jetë një 22 vjeçar. Autoritetet kanë konfirmuar zyrtarisht identitetin e viktimës, por kryetari I Vitisë Sokol Haliti përmes një postimi ka njoftuar se bëhet fjala për të riun Ideal Alabaku. Me dhimbje të thellë pranova lajmin për vdekjen tragjike të riut Ideal Alabaku, I cili u nda nga jeta në mënyrë të parakoshme dhe të dhimbshme, duke lënë pas pikëllim të madh tek familja, miqt dhe tek e gjithë shoqëria jon, ka deklaruar Haliti. Ai ka shprehur ngushëllimet më të sinqerta për familjen dhe të gjithë ata që e njohun Idealin, duke cilësuar atë si një djalë shembullor, të dashur dhe plot jetë. Humbja një jete të re është gjithmonë e rëndë, por kujtimi për Idealin do të mbetet I gjallë tek të gjithë ata që e njohun në këto momente të rënda. Jemi pranë familjes me zemër dhe mendje, duke ndarë me ta dhimbjen e madhe I përjetshëm qoftë kujtimi I Idealit. Preu në paqe, thuhet në reagimin e kryetarit. Policia ende nuk ka dhënë detaje zyrtare lidhur me rrethanat e gjetjes së trupit apo shkaqet e mundshme të aksidentit.